Debatet mbi vërtetësin dhe autorsinë e sondazhit të Gallup dhe Mjaft kanë bërë që kjo çështje tashmë të diskutohet edhe në detaje. Drejtuesi i lëvizjes Mjaft Erjon Veliaj ka treguar sot për klanse e cilët janë personat që janë angazhuar me plotësimin e pyetësorit të këtij sondazhi. Gallup International, pra jo Gallup Organization, siç është spekuluar, ka punësuar rreth 100 intervistues në Shqipëri. Intervistat kanë filluar 4 muaj përpara sondazhit. Kanë aplikuar njerëz ndryshëm, janë seleksionuar. Më pas këta i kanë shkuar një trajnimi rigoros sipas të gjitha standardeve. Secili prej këtyre ka pasur një ekip koordinatorësh rajonal që kanë mbikëqyrur punën e tyre në të gjitha rajonet e Shqipërisë ku janë vendosur. Secili prej tyre gjithashtu ka pasur dhe një kontrollor. Pra, në çdo intervistë që është bërë, një në tre intervista në mënyrë të rastishme është kontrolluar nga një palë e dytë për të verifikuar nëse intervistat janë kryer. Zoti Velia thot më tej se të dhënat bruto të marra nga plotësimi pyetësorëve janë përpunuar në tabular të padetajuar, të cilët janë dërguar më pas drejt Bullgarisë. Janë hedhur dhënat në një periudhë prej 2-3 ditësh me mbikëqyrjen e ndërkombëtarëve të Gallup International, më pas skedari i të dhënave është dërguar në qendrën e tyre ku janë përpunuar dhe kanë ardhur ajo paketë që ne kemi sot. Dhe kush është marrë me përgatitjen e këtij skedari të dhënash? Nëse do emrin konkret, ka emrin Asen Blagojev, është koordinatori për Shqipërinë dhe për vendet e Ballkanit Perëndimor. Ka dhe një ekip të tillë, i përbërë nga disa specialistë nga disa vendet e Evropës Perëndimore, po edhe nga Ballkani që kanë marrë përsipër hedhjen e dhënave. Pikërisht qendra e përfolur e përpunimit të dhënave në Bullgari ka qenë edhe pika më e nxehtë e këtij debati. Me anë një letre e zëvendës drejtori i organizatës Gallup me qendër në Amerikë, Ale Gallup, edhe një herë ka hedhur poshtë mundësinë që kjo qendër të ketë organizuar një sondazh në Shqipëri. Sipas këtij përdorimi i emrit Gallup nga një organizatë bullgare përbën shkelje të hapur ligjore, ndërsa organizata Gallup asnjëherë nuk merr përsipër të organizojë sondazhe për parti politike, për grupe me qëllime politike apo me organizata si Mjaft. Por sa i ka kushtuar organizatës Mjaft në Shqipëri sondazhi organizuar? Sondazhi Mjaftit ka kushtuar 1/10 e çmimit që një kompani amerikane, BGR, i ka kërkuar qytetarëve shqiptar për të paguar për konsulencën që i jep Partisë Demokratike. Është i njëjti grup që me 500.000 dollar kërconon njerëz në telefon, është i njëjti grup që hedh balt kur dihet fare qartë se janë dy organizata krejtësisht të ndryshme, asnjëherë nuk kushton që është Gallup Organization, kemi folur për një Gallup International që ka kryer sondazhin për forumin ekonomik botror, ku 189 presidentë botës marrin pjesë, çmimi ka qenë 1/10 e çmimit që paguhet për BGR-in për të bërë presion Mjaftet që mund nxjerrë sondazh dytë. Që është? Është 50.000 dollarë.